10 kafshët më të rrezikshme në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Përshëndetje, miq të fakteve. Sot ne do të shikojmë 10 kafshët më të rrezikshme në botë. Nga mushkonja pa pretendime të hipopotami masiv, do të habiteni se cilat krijesa janë vrasit më vdekjeprurës. Një mushkonjat, 725.000 vdekje në vit. Kur bëhet fjalë për vrasjen e njerëzve, asnjë kafshë nuk është aq vdekjeprurëse sa mushkonja e vogël. Ky insekt bezdisës është përgjegjës për një sasi të madhe vdekjesh, mbi 725.000 në vit. Sëmundjet e lindura nga mushkonjat të tilla si malaria, ethet e verdha dhe encefaliti kanë shkaktuar kërdi në racën njerëzore gjatë gjithë historisë. Do të duheshin rreth 1-2 milion kafshime për të kulluar të gjithë gjakun nga trupi juaj. 2 njerëzit, 475.000 vdekje në vit. Njerëzit mbajnë një vend të dyshim numër 2 në listën tonë të kafshëve më të rrezikshme në botë, me mbi 437.000 vrasje në vit. Ndërsa nuk mund të jemi armiq tan më të këqij, ne po afrohemi goxha. Gjatë një jetë 75 vjeçare, një person ka një shans 1 në 200 të vritet në Amerikë. 3 gjerpëring, 50.000 vdekje në vit. Gjerpëring vrasin afërsisht 50.000 njerëz çdo vit, gjë që i vendos ata si kafsha e tretë më e rrezikshme në botë. Numri i vdekjeve mund të jetë edhe më i lartë sepse piqkimet e gjarprit raportohen dobët në shumë pjesë të botës. Vetëm në Indi mbi 46.000 njerëz vdesin nga piqkimi i gjarprit. Numri i vdekjeve të gjarprit mund të jetë më i lartë sepse zonat rurale mund të mos kenë dokumentacion adekuat. Lexo edhe. Këto janë 10 nga kafshët më inteligjente në botë. 10 racat më të rrezikshme të qenve në botë. 425.000 vdekje në vit. Shoku më i mirë i njerëzit? Ndoshta jo. Qenë vrasin mbi 25.000 njerëz në vit, gjë që i bën ata të zënë vendin 4 në listën tonë të kafshëve më të rrezikshme në botë. Sidoqoftë, shumica e vdekjeve të qenëve nuk janë nga kafshët shtëpiake, por nga qenë të egër dhe endacak të infektuar me tërbim. Vetëm India ka mbi 30 milion qenë endacak. Qenë të tërbuar përbëjnë një sasi të madhe të këtyre vdekjeve. 5 mizat cece, insektet vrasë dhe kërmit e ujërave të ëmbla, 10.000 vdekje në vit se cila. Kafshët e radhës në listën tonë janë shumë të vogla, por masivisht të rrezikshme. Mizat cece, insektet vrasë dhe kërmit e ujërave të ëmbla vrasin të paktën 10.000 njerëz në vit se cili. Këta parazit të vegjël por vdekjeprurës po përhapen gjithnjëherë më shumë në botë për shkak të ndryshimit të klimës dhe kushteve jo higjienike të jetesës. Fjala cece do të thotë miz në cana. 6 krimbat e rumbullakët, 2.500 vdekje në vit. Radha në numrin 6 në listën tonë i takon krimbave të rumbullakët. Njihuni me krijesën e tmerrshme që e bën shtëpinë e saj të ëmbël në zorët e vogla të afërsisht 1.5 miliard njerëzve dhe vret 2.500 njerëz në të gjithë botën. Thjesht imagjinoni një mas të krimbave të tokës për sa kohë që një këmbë zvaritet rreth e rrotull në barkun tuaj ose del nga anusi juaj në atë që duket si një tufë me petë të dredhura të spagetit. Krimbat e rumbullakët mund të arrijnë deri në 60 cm gjatësi. 7 krimbat e shiritave, 2.000 vdekje në vit. Duke shkaktuar vdekjen e mbi 2.000 njerëzve në vit, krimbi i mërzitshëm renditet në numrin 7 në listën tonë të kafshëve më të rrezikshme në botë. Me aftësinë për të rritur deri në 9 metra, këta parazitë të neveritshëm jetojnë, lulëzojnë dhe riprodhohen në trupin e njeriut dhe madje mund të përhapen në trurin tuaj, ku mund të shkaktojnë meningjit, kriza dhe çmenduri. Mënyra më e zakonshme për të marrë një krimb shirit është përmes ngrënjes së mishit të pagatuar. 8 krokodilat, 1000 vdekje në vit. 100 herë më vdekjeprurëse se peshkaqenët, krokodilet vijnë si numri 8 në listën tonë të kafshëve më të rrezikshme në botë. Ndërsa numrat janë të vështirë për t'u llogaritur, besohet se krokodilet vrasin rreth 1000 njerëz në vit. Jashtëzakonisht territoriale, ata sulmojnë për të vrarë dhe do të hanë pothuajse çdo gjë, brenda ose jashtë ujit. Krokodilet janë jashtëzakonisht territoriale dhe do të vrasin çdo ndërhyrës, përfshirë edhe njerëzit. 9 hipopotami, 800 vdekje në vit.
Kafsha e nënë më e rrezikshme është hipopotami, jashtëzakonisht agresiv dhe territorial. Megjithse këto kafshë të polake janë kryesisht vegetarian, ato vrasin mbi 800 njerëz në vit. Mburja me dhëm të mpreth, një peshë trupore prej mbi 1360 kg dhe shkathësi si brenda dhe jashtë ujit, hipopotamët janë kafshë të frikshme vërtet. Emri hipopotam është greqisht për kalin e lumit. 10 elefantët, 100 vdekje në vit. Vjen në numrin 10 elefanti, i cili vret rreth 100 njerëz në vit. Ndërsa elefantët janë zakonisht të dashur, nëse provokohen në natyrë, ata mund të bëhen një nga kafshët më vdekjeprurëse në botë. Zemërimi i elefantëve po bëhet më i zakonshëm ndërsa njerëzit dhe elefantët gjithnjë e më shumë vinë në kontakt me njëri tjetrin. Elefantët kanë trurin më të madh të mbretërisë së kafshëve.